Mora pasaportën italiane. Kujtimet e mia u rikthyen 20 vjet më parë. Isha vetëm një fëmijë kur familja ime mori vendimin më të vështirë të jetës, të largohej nga Shqipëria. Dhe jo vetëm për të ndjekur ëndra, por për të shpëtuar jetën e nënës time. Një vit spitaleve nuk ishin kushtet për kurim. Ishim me fat, dikush që ende sot merr bekimet tona, u bë sebeb dhe ne mundëm të iknim në Itali. Italia na hapi dyert, e kuroi dhe i dha mundësinë të jetonte. Dhe pa e ditur atëherë, i dha dhe një jetë të re familjes tonë. Në Itali u rrita, u shkollova dhe aty mësova të ndërtoj të ardhmen time. Prandaj kjo pasaport nuk përfaqëson thjesht një nënshtetësi, përfaqëson mirënjohjen time për një vend që në momentin më të vështirë të jetës son nuk na pasi të huaj, por na pasi njerëz në nevojë. Sot jetoj në Gjermani, jam nën e 2 vajzave. Vajzës së madhe i kemi mësuar shqip dhe kështu do të bëjmë edhe me të dytën. I kemi mësuar italishten sepse është vendi ku prindërit e saj patën një mundësi të dytë dhe do të mësojnë gjermanishten sepse është vendi ku po ndërtojmë të ardhmen tonë. Është e pamundur kur shkon në të gjitha këto kujtime pas të mos mendosh për revolucionin që po ndodh tani në Shqipëri, revolucionin e flamingove, që është një protestë që lindi për të mbrojtur natyrën, por që në thelb flet për diçka akoma më të madhe. Për një Shqipëri ku askush nuk do të detyrohet të largohet për shëndetësi, për drejtësi apo për dinjitet. Dhe tashmë jo vetëm kur dëgjoj fjalën shqiponja, por edhe flamingo, mendoj për ne shqiptarët, që u bëm shtektar, dhe jo sepse nuk e donim vendin ton, por sepse jeta dhe pamundësit na detyruan të fluturonim larg. Sot mbaj në dorë pasaportën italiane, por në të vërtetë zemra ime mbetet shqiptare. E në fakt, një shpresë do ta kem gjithmonë, që ne shqiponjat apo flamingot të mos fluturojmë për të larguar nga shtëpitë tona, të fluturojmë nga dëshira për të njohur botën. Mirënjohja ime i përket Italisë, dashuria ime i përket Shqipërisë. Shpresa ime është që një ditë këtyre dy ndjenjave mos i duhet të jetojnë kaq larg njëra tjetrës.